Të e lëshu qështu rrugën, jeni tu na kthy fjalën. Edhe pak keni m'ja nis edhe me na rreh. Veç edhe naj ditë edhe me na kput kryt me na dhi n'qafë. Kundër dhunës psiqike të mashkujve. Bravo bir. Kundër abuzimit. Kundër sistemit matriarkal. Bravo. Ko që, mos u zgatit. Që, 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 A keni naj sen tjetër me thonë? Jo, jo. A keni diçka tjetër me thonë? Jo, jo, jo. Jo, unë jam kundër prostitucionit, dënjet. Bravo, bir. Nga e merr tani bravo bir. Nga e hollën që se japin as të skurta nuk japin. O bir, a rengën ai zena, ma u drogerot e heq. Jo, s'kisha pas qef me fol për qitë temë. Që ki be bir, se mu ke bo si allon a ki be? Që më fol kështu bir? Ka shti me lënë robin, ka fol shumë për jetën. Unë të ma pak po haroj të qysh. Nejse që tash po harova për që kesh të fol, ama çdo ditë po ushtroj. A din nuk po shaj mo, nuk po vjedhi mo, di qysh jam bo njeri i mirë, vlla. Jo, përkundrazi u kallzu shumë human, se a din vlla me zgjedh cilin gisht kamës po du me pre, e falenderoj shumë. Shumë keq po m'vika. Jo, mos t'vjen hiq keq. Taulanti tash u bo njeri i mirë, nuk o mo njeri i keq. Taulant, ani po m'vjen mirë. Edhe mu, kështu, Giq, Taulant. Më fal, unë të kërkoj folje për çdo sen që e kom bo, që jem sill keq me ty, që të kom ngarku pak si shumë, më fal. Jo, unë të kërkoj folje, më fal. Jo, unë të kërkoj folje se unë i kam fajet se nuk u dasht që kaq shumë me të bo presion, nuk u dasht me t'i shti thojt në fyt, po më fal se unë veç për të mirën tone e kom pas. E di, e di se e di që e ki pas për të mirën se ti je njeri i mirë edhe gjithmonë ki menu veç për të mirën.